Borshën dhe i dikrajtve, unë më Graniti, sot jena këthy me epizodën e dytë lojës, A Way Out, epizoda e por që e kumë postu sëtë, ku do më dhëmë kur përbojnë në këtë video, i ka bo 63.000 views për 10 orë dhe ka jetë shumë fantazikë, kështë që fanderi krajtve, sot këna më bo epizodën e dytë, po para se me fillu me epizodën e dytë, njerë përdu mja të regu një pjesë cëllën e këna lomë pa eshtit e video e por, është një pjesë dikun 5 minutë, kështë që qërë një shpejt, edhe këthejhu me po storion që akome ndollë tash, shkojmë. Regull. Okej, tash këna hyp nëllë. Ose mundu me ja vjedh kerrin policis, ose mundu me hi për fundri ure. Së më përbesaj ma interesant del me vjedh kerrin. Qa po thut i këtë? Asë më njashtu njashtu a? Jo, duhet njëjten me shku. Allojnë, së di për fundri ures. Ma mirë me mor kerrin, ma aksion, përbesaj. Shko ku i vedjes, që me provu di shka ndryshe. Okej. Okej, ta shte cili për ja pitej në vetë. Njoni thot që karakteri jam, po thot që me shku do me dhënë me kërë, karakteri ki ditë po thëtë me hi në rurë. Unë për dytë po vendosu me shku me kërë. Ajde, që të po litë flamat e rejone. Ajde. Ajde, pisë flaj. Në regull. I'm telling you, this is gonna work. Just jump in the back and stay alone. Okej. Reqet kjetë, se këna me dohë sigur po litë, ata me menof që jena po litë. Pret, dhe i sa t'kallan, që mës mu dalu. Hajde kallan ma shpejt, mira kallaj. Me e mëj mja fut gaz maksimum. Më shaf e kryt kjed. Okej. Okay. O, na daloj polici. Jo, mira, bish, a ka të dyshan pak. Keta, po të rjetë për masë. Go full speed! Ash ka të dyshan, që për nashe që jena pa uniform. Ec, mare ik! Putja gaz! O, kje që kujo mi! Opa, mira. Regull! Opa! E, po, që shukry kjo pjesë! Okej, po vazhdoj ka dhe pak, të shumë majna dek. Kuku. Okej. O, pra një qeni! Kuku, e, cket, sprin! Et! Dush me këty, qërë kësë rësysh të zdi? O, me space, prega space. Qaj të bomë mërë? Vëzët hëngër që janë e? Okej, atë se shko pas ka me këty di shka. Karakteri janë bullet, ju rrej që janë. O, më ka kop që janë i kid! Lësham! O, ja futa shkele, mira. Qa erdë atë dëne. Qa du të me prej kështu kid? Space! Space! Ooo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 
copi! Perfekt! Ta mon ke pjesë fantazi që kjo. Ja ka vlejt me inqizu dhe këto, mos me lonë mropa. Okej, okay, peshe një dhe qatë kanë me të mropa. Edhe ke fantazi që kjo. Okej, okay, ta shi në këthy, po pësej që ka pëlqyë dhe pjesë atë cilën s'kina desht me lonë jashtë pa inqizu. Tash do me thonë kina me vazhdu me një ven krej tjetër, jena të vazhdu në pëll edhe është do me thonë dit. Kështu që ka me kon pak ma mirë, për besoj edhe ma interesant. Qa kina me bon këtë video është kina vendos që është mi alon e emrat karakterat. Këta dy karakterat kini jap shumë provozime, kini lonë digon goti 3000 komente jo në bon nësë zgaboj. Edhe kini lonë se zilë për ju, ka një rekomandim që është mi alonë emrin dy karaktera, ose ja ku më posi pytje në video të porë. Tash kina vendos emrat mi lonë Shoqa edhe Shryqa. Shoqa është karakteri i kidit, Shryqa karakteri jem, shtë që dhe emra fantazi, i den, e ku marru emrin kush e ka jep, e ka jep një ide shumë fantazi, shtë që fanderit ati djolli që e ka përmen këtë emrë, kini jep edhe jo tjerë dhe ideja të mira për emra,
po mas shumë tim ka për shoqa edhe shyqa. Okej, okay, tash po vazhdojna qyshe thash edhe ma heret. Fillim, epizoda e por ka ec fantazi, e këni thyj gjdo rekord. Me një video 1 orë 10 minuta me i morë 63,000 views sa për 10 orë është super fantazi. Kështu që ma keni po qefin shumë, unë kam qef kur postaj video ndryshme, loja ndryshme, kur ecin mirë. Kështu që po besaj keni me këshyra dhe këtë video deri në fund. Tash, qysh përshen jena me kidin me një mal që po dohët shumë mirë, apo të pëlqen këtë pomja? Shumë edhe. Ekstremu po më pëlqen pomja shumë, të shumë që a kena me bo me kidin. Në epizodën e por ka post shumë pjesë cilat veç i kena ditë që a kome ndollë, në këtë epizod nuk di heq kur gjë heq. Veç e di që një sen me peshqi, ma shumë tjetër nuk di kur gjë për i kësa epizode. Okej, okay, tash për një ku kidin edhe vazhdojna. Qo se nuk e keni po epizodën e por, do një me këshyrë gjithë qyshë me kuptu këtë epizod. Kështu që këshyrë një epizodën e por është 1 orë 10 minuta e gotë. Po besoj kanë marrë dhe 4 video tjera me këtë loj ku kanë me kon ka 1 orë gotë ose që diçka. Deri sa të kryu nga krejt. Okej, okay, Ked, apo ka nëjë sen interesant a veç meje qik nëjë sen? Së pos kur gjithë ishtë asha? Në regu, ka te kalojnë ashto, që do nga minimu kidit. Me her fillaj bashkëpunimi. Okej. Okay. Jepi, Ked, shtrëngohu. Mira. Jepi, shoq, ti ke shoqa, a shyqa ti ke? Nga shoqa. Okej, okay, ti e shoqa, unë shyqa, më sara. Tash nuk thiri në emër, veç shoq tëm. O, oh, që, ku ja u përmena peshit? Mm. Këta që kanë ikë prej burgu, tash janë do më donë që, ku me ditë, nështë janë që 2 ditë jashta burgu që s'kanë hongër kur gjushim, po më mërmenje që tash kanë më hongër gjushim. Mas të veç për i shojnë peshit edhe zjarën. Okej, okay, hajde Ked. Hajde shoq. Hajde. O, oh, sa mire kanë boa për vrejnë Ked po mjen. Ue. O, oh, që qa mëj me bo? Splash, me shti ujin. Me t'log i ty. Kone më repe log, hajde t'log u në ty. Yeah. Si pot për bëjna. Catch one fish each, duhet se cilë me nëzon ka një peshk. Qysh me nëzon peshk për në vur. Po jo kje du ne qysh e kun po, qysh të regova që e dit e peshkit, ashtë du të me përdor një spirë. Fresh air, no one bugging you, cooking over a fire, it ain't all bad. Maybe not. A, që ku e kraft spirë kje, hajde këto. Kja. Që vish përshë të bëjsh to. Nëse kanë, ta shush përshenje, duhet me kriju një loj shtize. Që ku është të e kriju, Ked? Qërë që shë bëj shtizën, qërë qërë? Ajde. Ape, e ka shë, qërë të ekroni jam? O, duhet të kriju va një shtiz? Të vedonë një. Qa ke bosh të të floka? Duhet me marë firewood. A, qërë, jom ka e ndzej, jom ka e kolli që shme thonë ma shumë. Duhet me marë firewood, o granit. Jo, hajde këto të ndzojnë anë i pesh. Nga më kjetë, shko për një splash të shtu i peshtit ka une. Shtu i peshtit ka une. Ti që dhe se me spirë ndërë jam. A, dhe ti e ki spirë na? Ka e gjolla. Haj, ti shtu i shane jën kënej. Haj, të njëre kënej. Haj, të ndzojnë anë i pesh. Haj, ndzojnë? Po mi ikim bre. Po besaj... O, e ndzojnë amdo vetë. Po e ndzojnë a. Jeeej, peshku, i kjetë... Se që qëfar pomjet mirë të ona, beshe peshkun? Që po vim peshit, ndani. O, këtë ti s'pja që lan njëtë. Po, shoq, si e ka dhe me ton peshit. Ishva, si të mhez njërë shpejt. Nga e shyqë që në t'ka zdoj qëshu. Që për mas e ki, që tërë. Që të kom, qërë ka unë. Qërë kë. Kape shto. Tha shike me kop. Bravo. Okej, dhe kena ka një pesht. Një sen cilin nuk t'bjen shumë bloja me shiju edhe në forest e kena që t'sen me nëzon peshit, po... Njëra që që kam vokta për më pëllqen shumë që... Shumë po ko efekt mirë. O, duhet me gjithë një shkrebs, apo? Pa, vë, dru. A, vë të tha? Okej. Okay. Gjithë të shto, në. Firewood, okej, okay, prom... Gjithë, o që o, lartë spirin që të. Në zban dyat, garant. Për që ta ketë, te o duf me kry njënën punë, jo duhet me shku me spirë. A ishti, që ti drut, që kidi isha drut. I këta bëj një peshk. O, oh, kidi. Së ta marrë spira petë. A je me hungër peshkit. Që, së ta marrë dhe me spirin të më të. Banu, që ka, jom ka reshku peshkun. E më mora, përsa të vizit. O, shoq, hajde ma shpejt. Erdhe, shoq. Më sarani me lonë koment, hashtag shoqa dhe shyqa. Shoqa, aja që është si like gëja, gama që është aja. En shyqa.
Okej, okay, të, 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 e hëngrëm për besoj peshkun, të shumë të shku na qatë pomja. Qysh për shoko me shku loja të bo dhe ma interesant se në dhe shumë andryshme pas ka me pos. Qa e kanë hëngrë peshi. That tasted like shit, man. Ta e ka pos shien katastrof. Nuk fja për taj bash bash qysh ta. My fucking feet hurt. Edhe dhe për në kohë që ka dhimt në kom. Pe do mi komt. Ja, shoqja s'pas ka dhimje. Ha? Shoqja s'pas ka dhimje. Shoqja në top form. Su lo dhe, kejtu i re shyqa. Okej, tash janë të fol me një një tjetrin për në gjarje të qysh. Për s'ka kanë him bërë, për mudak. Për që ka e pyta ki familje. Kuj pe i tregan, shoqja pe i thot që ka një gru. E shyqa pas ka dhe kë një grup, po ka dhe fmi. Emrin Alex e ka, djoli vet. Edhe po i tregan që ja ka i mungan shumë djoli. Okej, që ta shpe përmen prap Harvin, për juve që ju kujtot për epizod dhe sport, Harvin është ta i cili... është syja pëse dytë janë burgë është prej që ati Harvin. E Harvin nëse zga bëj është qaj që kem fillim, fillim kejt vedjes, qaj që i myti ata dy Arab. Ndakot, nuk jam i sigur. I was a regular guy with a boring bank job. Që për i dragon që u kom njeri i thjesht ka punu në bank. Let me guess. Money laundering. Yeah. Pas ka të bëj me pare, pa vashëm. Harvey just kept coming in with more and more cash. Kë ka punu në bank edhe qaj Harvey ka shku gjitha her të bank ka e fti edhe ka shti pare. Ka shti pare të dzeza. He killed my brother. As a warning. Edhe ja paska vro vlohu në këtina, do më thonë se ku me dita i s'ka pranu me i shti porët që si janë të posha, në bong. E paska pos kuj plan me mor hak edhe me mytë të topë. Do më thonë aja ka ngull me një fjole, ka korruptu edhe gjykocin edhe e paska në dënu këto, kishe kuj e ka vro vlohu në vetë. Edhe pse aja ka vro vlohu në. What's your story with Harvey? Tash e ko kohën shyqa me ka zhu për gjarjen e tina me Harvin. Wait, you hear that? Ah, me ka zhu. Për një helikopter. A je këtë këtu? Po po. Okej, se më do këtë ty për të qenë që shpes pjeka historin. Të të gullaj të gjithal kesh. Nejse. Êshtë e shumë e fështirë më do këtë me përkëthy gjatë. Kur jam të bëha dhe vetja, se du të dhe mi përshtot një të nko fjollë. Qa jo pjesë të zashme. Okej, tash bashdo me i. Po. Pe vrej një pomi anë gjitha rast, po do këtë fantazi. Tash ku me dit ku kanë shku, ku pëm rrin. Ajde kitë, sprint, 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 më s'na po. Së përbaj ka, ja po. Ajde shkne, ajde shkne. S'kem qanë rrë. You're kinda uptight. I'd rather be uptight than a loose cannon. Thanks for the compliment. You're welcome. Shikulisja më në përdojt për nëjësën. What? Oh, gjëtëm një shpi. Pre, të pas ka dy rrugë, ose shto? Jo, knej, knej, atë knej, atë knej. You're making progress, Leo. Etë para me, etë para me. Etë para me. Ja, ko ka shpia fabrik. A, ferma, që kjo. Si ferm përdojt. Shpi, shpi. Jo, sa shpi, ku ke po shpi kështo, kjo ferm. Ska di dhe shpi, shpi. Te shom, që kja ferm, sigur që ferm është. Ma shpa gjena naj ljup, që do me ongur misht ljup, ose mishin e peshku të sjakojti. Okej. Vish më su gërë qosh. Ku double shpi këva? Ka ka shpi me ferm. Shpi me garaj, që ferm dhe të po, o, pas e njerës mëre. Ha, që jen ka i njën lojmet. Për njëve gjëve? Po, që janë policia alo në kërkem të njëve. Po. A, që është fa plake. Që është shotgunin? Ho, qërë është shotgunin? Highly dangerous tati në radio. E, tash e ka njën lojme që ka njëk do të burgosën, e përse tash syve për rrinë me shotgun. Njëte? Qa tha se këm një kërgjë? Tha, nëse i shok ta dy, nga të knina, kanë me hongër një taste of old bets, dhe më thonë, bet që ka pas jam në shotgunin. A, po, jo, kanë me shiju shotgunin tem, a po? Po. Eh.
Ok, con i plan shocia. Si dhe tar firma. Po po. Oh, po thot, me shku me ilshu kuajt. Me shku me ilshu kuajt, edhe nashta kur ilshujem kuajt, këta s'kan qare pa shku me njek. Po ma mermenja, se di. I kena dy loj opcionës. Ose me i myt, me i, qysh me thon, me i nxon rëb, këta plesht. Ose me, ajde po shkojna pe i lirojna kuajt. Ajde kec, po ta prishi. Shoq, nuk po ta prishi. Ajde. Po ma mermenja për video del me interesant. Qysh e di, kjo loj e ka edhe përfundimin, dy loj përfundima. Edhe mund është me lujt në dy mnyra, gote shumicën e misiona. O, sa mirë, ketë po dogo që të a. Apo, drop prime, hot po që të. Jon, jo. Zitë. O, që, Lu! O, ketë Lu! Hello, Granit! Qa? A, i ti Granit? E, a, kidish kë? Qështë kidi, bardheze? A, gjitha të qka. O, sa mirë, i kam po... O, ketë mëj me prek Lupën. Nice! Ketë që po të preko. Merë me hunger, ketë, merë. O, me shkollë, shko për mas. O, ketë, ka shi e këto? Un pia pi lopës më ngurt. Asnjë loj lopën më mirë se kum pas sa çit loj. Po mënoj, kërkon se kam bën më mirë sa çto. Ti le ke çuqot dera ato, bësh? Hajde. Ej, sa bukur loja u boa. Vesh pak ti shoh edhe pula kët. E vnova, po vjen. Çfarë edhe pula te. Para mëna ni kjo loj është indie game. Indie game i vjen loja pa vorën. Domethën, nuk është ja ka bën ni kompani shumë e madhe. E kam bën më sa di 30 vete e kam bën krejt lojën. Qysh ka thon ai që ka bo lojën, ai kryesori ka thon 30-40 veta kam punu lojë. Edhe po dogot ma mirë se sa plot loja që punojnë me mira njerëz. Po da. Lojë këtë mësëgot, pret të shiojnë a bashkë dhe sen. Release do fërën avokete. Okej. Qëre Colin sa mirë ej. Ade jashtë. Edhe një. Kua? Free them all. Së fërë. Misë pasë, okej, ajde. Okej, am ja qelë derën. Qelja, mbe të rinjë kjetër mjë. Pre një dritë, se vishë të lëshej që dritë. Te shijoj me dhe që dritën me që. Mëse qelë derën, mësë ka po? Ajt. Ka përrimoj. A, du na me sila, beshe? E lidha. Naj, si së farë sanit vogële kam po. Ajde. A, pi qelën bion dyrë, ta shysh. 2, 3, ajde, e qelja. O, jo, su qelë. Këka blokume, këka blokume këni. Që më pej një ku kuajt. Ajde, jash. Qam... Bja hi me im dhe gërë. Fear out of fear. O, kom një farë sajnë në qëtu, ajde këtu. Pa se ke qelë derën, a? Ok, kur jem su me fishlu? Pse se qelë derën? Zi, ola. Qa është aja? Zi. Po që me shto atha i derën, ok? Me që kesh? Jo, dera qelë, vë du të mi tu, diqka jak. Po, ju nuk e ke qelë derën, të onë mshelë dera. Po, a dhe tëm qelë, po du të mi tu t'jasht, ta, me diqka. Po jo, burë këta s'din me dalë jashtë kërë. Po që shto më tha, e lezova, tha, në ta time të skerë dhe më në out. Oke, hajde pro, hen jam me... Jo, tha, du t'mi gjithë, mi... Hajde mas me, hajde mas me, nash t'a kona i mosk ose nash t'an tutun. Tha, du t'me kërësit shumë, diqka. Oke, hajde rëgjojna diqka, s'po dike, cës... Na, ka dytë diqka nash t'a ka. Oke, hajde shkojnë... Po që për mashina. Du t'me rëgju nash t'a pej nolti nash t'an. Pa, pu më dojnë nash t'a. Që të mashinë është të që? Pret, mëse është të ju të vjetë. Po, që? Alem. Që gjithojnë kësaj ku marru, kja që e stilë që i mentin. Po, që ja. Pritelëshoj, se me mëtar, pret. A, jo, dytë këna me shtu, jepi. Nice! Kobe! Uhu, ju hini tuta. Nice. Kuku që avë do këtë loja mira. Ah, hell, the horses are escaping, honey. Oh, dear, didn't we lock the barn? Of course I did. Come on, let's go. Okej. Të show map nga funksionën që kjo e derra paska. A që shkojna me morë shotgunin? Ajde. Në regull, po besa janë dhjojni... Kja të do shok, me morë një kjarë, pëthet. Po, ama po do qatë shotgun me amorë. Do të mi mërëna me ndru këtu, të esha të... A po, change clauses, se le dzova ato në hish. Arsua pëse dhëtë me ndru teshat, se për moment kena tesha burgu, nëse në shenaj polec, me i heret din që najna, najna tikunet. O, që e mura pushkën këtë. O, sa e mirë kaka, një tjetër akumë. E thira dikën. Muj me gju këtë. O, e thira e grunt e noli, falë ljope. Nga, po më isha me gju me ato, po s'po gjuj. Bëgara në s'ko plëm, veq e kam bosa për... E lujta mërë dhëmë të gjuj. Gjeta ka poq.
Morán mi kapocs, nice. Gyújj, gyújj! Csátyád, a flashers thought. Jó, vés por dekoratív, kvá. Kaka push dekoratíve, edita, un por chatás gyújta. Edita, ez ezt kome funkcionu. Lakit, gász ezt kéna kó. Ah. Kapocs. Ó, két, két, csúcsá, bo boj! Ty bžatej, kvá. Jakom džit, jakom džit kapuj. Mene kapuč, garit. Jo, saš me mor. Vieš, jak fajn staš. Žita, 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 ty, šác kto? Če? Vieš pak, para se mi pr tešat, deš tam vodička. Čaj, žej tam indru tešat. Ok, irda. Ok, bye bye. Vieš ti indraj da teša špejt. Čo jen tjetr dom ti? Pred, pred, pred te kryjone. Ok. Plus shotgun ku mor. Si gjyëtor. Ok, aja po do me flejt, apo do më ndru? Če po vi? E t'hin mra. Pre dy shpa. Cinq. Hey, my grandma had one of these. O, që reket kësa balerine? Që silët, po. Hello, Valdrin. Mushtu vjepe shotgun ish, fucking scam. A, që ta shpedi pësa fel dhe Valdrin, balerina, Valdrin, shkan që kja. Ka mira, së vjepe shotgun ish mu. A, po t'i sje për shotgun. Tja bëj scam, që të fart. Gam, aton ta u linë që gam posa, a qëtë? Ok, jep, jep, jade. Preke, preke easy që to. Uuh, kalle, ketë kalle. Po din me i ro. Pre t'i bip janës. Ok, shkoj na medium. 2, 2, 3, 2. Pre futa ekstrem hard. Juna t'u bo muzik shtash. Easy. Ka ka zara bur. E lash, e lash. Le, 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 le. Le, se s'jena na për muzik. Nga shkoj na gjejna këto. Ato gjipin. Vishruje po na dele i mësë këtu një shpi. Ka dole ketë për dritare, ha? I meqën ti. Hadë, hadë ketë qiknej, se mdo këtë qkotët me onë. Dikone, dikone, ha? Ja. Të onë s'po gjej, se di. Throw horse shoes, qa kjo? O, ketë, ketë, që qa gjejta, hajde lujna. I luj. Juhu! Pa e që lujnë një sakë që lo. Hajde. Oh, oh, ja, e kom kënoq. Dhe që s'di edhe qëta ka me lonë. Lej, lej, lej. Shpërfak. Ska këna për këtë spartë. Lej. Mira, mira s'luj mo. Hajde qëtë e gjitha një diqka që shëllet, në ashtë ashtë të. Qëtë me më thotë, alo? Hajde këtë rrim bashkë, se kështë e kam pështjallë taj më këtë. A, tunë, gane, tunë, tunë. Ashtë ta? O, e, që një motë, që një motë, e ikër. Tërënë, tërënë, grani, tërënë. Vish pak, vish pak, vish pak. Gjeta benzinë, se në kanë në avynë. Okej, mora benzinë, në? Regla. Vish ako është të? Sko kur, që po vi, që po vi? Kuj e, kuj vjen ti me honë? Ti përpara shpi. Okej, po shkojnë atë kidi, benzinë mora, kanë në të komë në avynë. Mrapa, mrapa, mrapa. Jo, është, është. I pa punë, hyp në altër e vishë të rejtë. E, ta e di. Qaj t'majt? Majt? Ti t'majt në djatë. Që t'ke me t'kafës t'u? Po kjo ka ke kuajve që kjo burë? Ja a. Apo a ne ju kone kuajve, mire ki. Që është ashtë një maj, vish pak. Qa bët një maj, shtyje, mira. Oooo, farë gjipi, pa gjipi. Kamion qinë e 60 tau. Po kjo loj ashtë të kështu në 70 ata. Plus nuk o rrotë. A din me lidhë rrotë? Po? Ani po. Eha, du të me kry shpejtë se na vinë ata. A dhe merë i benzinën ti. Jo, dëna me qëllë për fora, po? A, që është ashe mushi benzin? Nuk po bateri, s'ko rivargju akumulatori. Akumulatori. Në regu, ku mushët benzin kë? Ha, që është ashe gjitha për benzin. Se bes për ma qëtë, ma erdë ma qiti. Nuk e di pëse ma erdë... Nuk të kena me qukjeri kër në asë. Okej, për mushi benzin në në këtë. Hej. A i ka ditë i me regullu rrotën? Që ta për me ngushtu rrotën në kjerën të gjitha? Qështë ta mire kam bo, bëjnë ujë. Që të dy... E kumështi një sen, që ta kena...
A me qonë në nalë? Juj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 
do të më pos. Hajtë onë e mojë, se ti pritan me quran. Ajde. Hey Benson, I see a tire over there. Let's find a way to get up there. Kaq, në sekund. Ah, hëp, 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 këta për përqen lifti, super modern. Që se loje s'kina liu kur. Në regull, shka mere shpejt rrët. Gjuje pusht, gjuje pusht për qëta. A bën? Na është asë di. Ose gjuje edhe vetë që ose mundësh. Sa shtu këtu këtu s'monesh mu këty, s'monesh mu kopë me këto. E gjitha. Bravo. Opa! O, ka daj se për gjunë mi kërë. Këta edhe vetë pusht. Ja. Ha, dajte këta jo këtu. Ersa më lërë me këty qëtu. E, po. Oke, haj që bel shajone. Vish nejt asti hota, të pa nevoj. E shte ki me që u najt, u në ku me asti, ku me mnu. Oke, që anë e pe qaj kjerë najt, masi qaj maran. Po jo këto për pora, ka për mjeshku. Me lëm rotën. Baterie si më zjatë, unë baterie s'kena. Me mushë ma avon, hajde. O, nështë e du të me shtu kjerë. Që, moj ma usin, moj ma usin. Po, për s'keti ato, s'pë du mu lëll. Se nështë e du të me prej kje shpesh. O, e lëshu vane. Moj, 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 u gërë. Vete e kanë shusë, si këmë bëhën kur që. U blishë, pak s'ko lidhë. A të vëni kovë këta? Këta? Dësh me lidhë, po thëtë, shumë me shtrëngu. E, a pishe që edhe mësoni këtu që shme në gjitë rotën. Se da, ato 4 shrofat dhe mlej, 5 oj ko, du të mja shtrëngu. Mira. Ta shë që ke zbritë sto. Qëtë nëjtë, qëtë nëjtë. A, që shtash për në dofë ka me që u marët, s'ka pos nevoj. Prekej! Që kidi e je këtash drunin, edhe që e shëjo, ne? Push! Push! O, a të thash që këna me shty kjerën, sigur t'kesh. Len, a po më len t'hypi që atje, se... Gja, len. A, po dëtë këna me shty, vishti ato. Më sarro me hyp. Më sarro me hyp taj në kjerë edhe më jam mush gaz. E? Let's get that. Ajde. Oh, po doll! Po të thash! Pithët a e lëshove ti. A pishe që si e me kry këtë pun ti? Aj... Ej, qa ke po. Mi që së në rrasë të mrena me në për i skate. Në traktor pas ka. Kumër e? Të mrena. Lema shto, lema shtë pjesës. O, më në me lidh me traktor, qërë këtë? Me mush këto. U, jumper cables, me mush. Okej. Ndo e më provu të me lidhë, hajde, lidhë. Po që që? Që kja ty? E lidhëm pëj traktori, po ta është dhe të mështu traktorin. U dhe s'kerri. Qa të shumë fuqi, ja, pëj traktori. Me konë loja që është të që shpëndohë në stop me sanë ndrysh, me jam gjendja dhe torë me lujtë pa problemë. O, që jënë këthyn shpe. Spe gjenë shotgonin, e kanë thirë policin. E kanë thirë oficerin. O, këtë që këtë ka e mush ploku këto. Komë në njekë në të ikë me kërë. Altin. Pas ka revolver. Qërë e ploku i kesh, nuk rrenë shpe. O, gu, gu. You're gonna pay for this. Come on, let's go! Let's kill! Mushja mare gaz qa po pret? O, s'to bën, o, ja, një të go! Moje W në tash, dush me vëzit, garan! E, farë skene! E, kum plokut! Pa, e, që farë skene! E, kom, mira! Okej, tash kena kërë, kena veshje treja, plus e kena një shotgun! A ma është të nga njek policia, që ku janor? Vëzit mirë këtë. Unë e gjuj me shotgun, për që ta e thëmë, garan. Skër, skër, të... Vëzit mirë këtë, më zgabë me... Qërë ku e ardhën policia? Që është po gjuj ka mirë. Më shë gjë pjuma, më shë gjë pjuma. Jo, s'kam... Garan pa limit, kam, se s'po shkrum kërkon. Ki pali me dojtë, po.
Samir e kam bo, Samir po shkan plume. Shumë për më bëqen. Oke, rru kam do... O, ku po shkan opet. U, ku qështë po agresiv po list, ha? Më ma agresiv se në këto. Oke. Nuk pisha, po let, dhe gjysh vish kerrin po do t'me rrug, se s'po dovem po let s'tesh. Qure ki, disa ngusht ka këtë vëzi ti, si m'pon të t'kshyr hesh. Kuku. Ma dal më në burë që kuna hypi për mi. Par, po let. E kolla dhe një kërë. E kolla dhe tjetrin. Mira. Qtetar, civil, s'ku më rrug dhe ishtar. Pluma kena falimit, dhe që du t'me borë më në reload. Opa. O, rosh këti! Rosh! Ftova, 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 mire. A ti e të vëzit krejt, a? Po. Vec rruje pe knosh, nëjsem. Pa do t'me shku, vëllaj. Oh, falet! Et, vec më s'na gjuj push. Ok, ja kolla dhe një kerë. Mira, mdo këtë jo kina ik. Qa, unal më zhur... Unal zhur me lojt, a? O, erda pet, mu më nalë një sekundë zhur me alojës krejt. Oke, edhe shto e myta. Mirë ashtë. Ked. Ajde edhe shto. More so herë për njëp me rokë. Oke, perfect. Ta shë bojna armën reload. Kjetë nuk jam të të nia i këto. Ua. Po falë mërë e burë valoj me një tem që u nalë thash. Ka që i të rrymë. Okej, mira. O, qërë policin. Ki po shka në pi... Mira. Valla, kjetë jetë të vëzit, bravo. Keni rrugë që si më kjetë malë të njëllë. Skena policin, tash për shtash... Kuku! Që ku pëvim për letë? Keni rrugë më shumë të majtë ose në djatë të asfalt të majtë kështë të off-road, në futë off-road. Oke, mirë ja ke bo. Na e rrëdhë një policiri. Dë. Ka po vjenë mërë kë. Oke, kryjtë më gjyshë për. Rrë për shkelë policin. Kuku! O, na i kanë shpërty rotat, lirë është del për gjerri. Okej. A kanë me në arrestu a peta? Ecë në lumë. A kona janë nia në eksen? Ecë shkënej. Peshan janë nia, kje cëra jo? Po, vëllaj. A thu këna mi ignata me anje, po me anje, escape pëshet. Ecë. Hypa. Shtyje, dira të me shtyje. Bravo. Okej. Edhe i e kom do këtë dhe policis. Ose nështë ashtu u la du. Po ma mërmeni ashtu u la du se. Duhet me kona i skin të ik. Ose jo, këka kry puna me polet. Zbe që e në halona një. E po që farë aksioni. Njera tu nalë ty zhur me lojës kjetë mu nalë krejt. Ja. Mu 3 sekunda mu nalë krejt. Qa të bëllë me nofta që të qiti interneti. Ka zhjula. Okej. Ta shenë edhe uj ka fantazisht, o? Apo mdo këta vjesht ta dikëm. Alright, start rolling. Okej. Pa do. Më nëshme dojnë cilë anon dush, që më pëtë alë anej. Hey Vincent. Ja. Jepi me e kid, edhe ti edhe ti që po këshyrë, prek e i. A, me prek. E prek shpesh e im. Në që se ta me dru onën, munën. Ta shvi shpak. Jo e tjetër anon, si s'ko, a ko këtë? Ban edhe këne, ban. A dolem që anë i ka ma gjën. Lem të këthej, o kuku në le ban. Mo se po mu i ka mu prish kejta nia. Mira. Sile krejt shkënej, sile krejt. Ti i kumë alështi i gurin... Pret, mira, qështë. Ecë, këthej. Këthejnë tjetër anon, dile dhe ti. O, dile dhe ti se në rrëke. Kuku, shkaj gjysa anijës. Mës në rrëk mo, ti një onë, me shku drejt. A, për ta kopë, se asë në forest nuk ta ka. Po, vëdi. Ja.
Del tjetra non tash, të drejt këna mëshku, tjetra non del. Okej, rruj për rokum të shkë guri ma. Pe ikum djodh gurit. Pret. Kada. Mira. Se dita është po shkona këshpejt e bu. Hajt jepi ti pak. Cilë shumë, prejt edhe në një mej. Pam let. Uffa. Shtu pak qore kina post më rogë. Mës jep, as njerë. Mira. Shtu më barru. Dil. Oh. Kejt kom më fy. Ka dal. Dil tjetër non. Ose rrështu. Okej. Na lepanije. Na kthejmë ropa. Huku keqa. Apo mdojko ta shatje kina me ropush. Kuku. Jepi ti. Kuku. Jepi. Kuku na me shku mërë kështë. Hish më sjep, ski dhe vuj. Kuku si më qu me skia. Jepi pak si gërnit. Qe, se shane i kina me shku. Jepi shum. Kthej dy, delë ti, sa të mojsh. Komplet kthej. Del tjetër non, ti po mës japiq. Del tjetër non, se peshtym për fora. A, pe vërgjysen e thym. Jepin maksimum. Të shumë ku përna këthen. A nga këthy shumë ropa? Ja. Okej, nga këthy të kja pjesa ku këna më qru prej nolë t'i pusht. Ta mën të ujvora. Më se ndra këtë as një eronën. Oh, këtu paska dhe gurja pat ma eret. Ja. Jep, ishtë nga këthy ish për ma eret dhe më tonë. Jepi. Ma. Kuku, krejt e gnatëm, mës jep! Mës e ndronë më rëket, kuku kina me hi! Jep ishte! Sa të mësh? Bravo! Jep e gërnin! Jo s'ko nevoje, drejtaj vetë! Kuku! O, kina më ngujt gjithë qysh ngur! Hoho, jena dek dykë si edhe, kebë! Se jashtë! Krejtë se po vimet një mu, edhe se zdi qysh! Erda me t'ni mu, edhe që pështova kidin. Jo, se kom pështu. Ectu. Erda. Edhe pak. Zgatë dorën, bravo. Oro! A ka bum di shka qa u bo? Oh, shit. Qa po vi, afrova, prit. Ate këtë të dora. Nooo. Kape, bëne me mos. Mira, menur ta që e preshëm. Uha, shkaja dhe që kjo pjesë. You okay? I'm okay. Let's get out of here. Alright. A vedin ku janë një sakta, garantion të mënu me shku në i shtetë, dikon. Na, shtë po dha. Të shohëm. Okej, aventura vazhdan. What of you, huh? Po dhe qëfar po mjë, këna më rritë e shteti. Po do këtë si ndërtej sa që atës, po për shtetë të duhëm. Shtetë, jam. What happens now? Tash do me thonë mënën mu do këta dy. I know what you're thinking. But going after Harvey won't be easy. I know. But I'm going after him. Tash janë të full prapër atë Harvin. You wanna end up dead? Edhe, oka i thët, shyqa për i thët që me shku kundër Harvit nuk o me konë diçka e lit. Garant e këta me i thonë që du na vendimua dhe unë ose me lonë krejt atë punë. You never told me, Leo. What is your story with Harvey? A, që, ta shpi thët që kur së më këtë regu qka është storja jote me Harvin. Bank job. No. You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? Për këta da keni në erë për një Orlov, Black Orlov, nuk e di shka është, di shka me diamonda. Diamond! Everything was going our way. We even had a buyer.
But that greedy fuck had other plans. Ok, që ta shpetregon që shukon storja. Këta më dohet pas kanë dirë, për jënë konë të shqit diamant. Ta shumë, këtë nga tregon vetë storja. Ok, që kjo karakteri kërë konë pak ma i ri ma heret. Kjo du të me onë dikon si historie para 7 mujve këtu i bjen në loj. It's all there. Count it. Do më thonë këtu i morë porët e diamantit në qëtë qontën. E këta du të mja jap diamantin. Looks about right. Kësinda për filma. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Here you go. Okay. What do you think? It's heavier than I thought. Well, that got my wrong since I should come here now. For diamond. Pleasure doing business with you guys. You too. Okay, kryetën biznisin. Opa! Give me the case! What the fuck are you doing? Ta shkuj këka Harvey, kid. Në më dhënë e ka tratu kjo Harvey. Kur janë konë të shqit, ja pas ka vjetë porët. Edhe diamantin, dyja. Give me the briefcase. Oh, saj fort. A du të më rrit? Jo. Me nëfta që du nga mja njës me luk. Ja mur kerrin, diamantin edhe forët. Opa! Edhe plus do më dhon ka him burg për këtë punë. I'm surrounded by cops. Qep, ju thët. Masa me i ka nërë policia dhe... He's the one who's gonna be sorry. E kanë shtim burg, e kanë gjithë që kjo e ka vro atë personin që u konë të e ble diamantin. Me një fjoll, Harvey ja u kanë gullë dyve. I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. Okay, që ata është dytë janë të unis me shku me e zgjedh problemin me Harvin. You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Kë shoqap ja bën që edhe nëse vjen, edhe nëse s'vjen, unë prapë se prapë ko me shku kundër Harvit. Edhe ko më mënu me kryme një fjoll punën e to që e ko atë problemin. Alright. Shtu që qysh për shapo vendosin me shku bashk. Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Okej, okay, për dhe pare se mu nis me shku të me kundër Harvit, njerë du na më siguru që e kom familjen mirë. Do më thonë me shku me vizitu familjen e vetë kë. Edhe pse kja nuk ka diçka e mirë me bon këtë rast shkoku që e dim policia që kush do që ikë pi burgu me nën me shku të familja e vetë. Kështu që i ruin zakonisht familjet. A më që pas ka gjithë një metod mirë me shku të nëjë supermarket me taku. Po ma mërmenja se di që është masi e skena të supermarketi. Mom! What is it, honey? No, e pas kanë qitë në gazetë. What's wrong? Që kjo është djali i këti shyqës. E pas kanë qitë në gazetë që ka ikë për i burgu. Shit. Alex? Alex? Ne, që s'ka ka qysh me nova, së është që ka orda i këtu të supermarketi. Okej, okay, u kry kapitulli, që kjo ke video sa i përket sëtë. Dikun ka dole dhe kjo, dikun rrath një urë, po besej që ka përqy si video, tash ka kanë metë, po besej edhe 3 video tjera ose kotra cilat kanë me orë, dhe kina me qu fund këtë loj, peshinë që është po bëhat si një lej film, ma shumë e thonë si një serial, kështu që kina me sjell këtë epizodat, veç më s'haroni me bo like, edhe këtë video me i bo sigur video në kalu me shumë lojka, kështu që shijem video nashme, edhe tëng prej me, tëng prej kidit, tëng tëng.